Tirana është kryeqyteti i vetëm në Evropë ku ujërat e zeza derdhen në mes të tij në lumin e lanës, duke shfaqur rrezik për shëndetin e popullatës dhe përhapjen e sëmundjeve infektive. Por deri më sot institucionet shqiptare nuk janë kujdesur as pak për këtë pjesë dhe ujërat e zeza vazhdojnë të derdhen në mes të kryeqytetit. Për të ndryshuar këtë gjendje skandaloze, e cila zgjat prej disa dekadash, ato që nuk e bën autoritetet shqiptare do ta bënte qeveria japoneze, e cila që prej vitit 2008 ofroi të jepte ndim përmes një kredie të butë për të trajtuar fillimisht ujërat e zeza përpara se të derdhen në lumin e lanës. Në 2014 nisën punimet për ndërtimin e impiantit. Fituese u përzgjodh bashkimi i kompanisë japoneze Kubota Corporation dhe asaj italiane Costruzioni Dondi për një vlerë kontrate 81 milion euro. Nëse çdo gjë do të kishte ecur siç duhet, dy vite më vonë impianti do të kishte përfunduar dhe lana do të ishte një lum i pastër, por kompanitë nisën të kenë vonesa me zbatimin e projektit për shkak se procesi i shpronësimeve të tokës ishte i ngadalt, detyrë që në kontratë dhe në ligje kanë autoritetet publike. Asoko e Ministri Infrastrukturës Damian Gjiknuri ndërpreu kontratën me firmat, duke marrë si shkak zvaritjen e punimeve. Në një auditim që ushtroi KLSH në tetor të 2019-s, në Agjencinë Kombëtare të Ujësjellës Kanalizimeve u konstatua se bashkimi operatorve Donti dhe Kubota kishin realizuar 70% të punimeve, me vlerë 56 milion euro deri në momentin e ndërprerjes së kontratës. Përveç se punimet mbetën në mes, dy kompanit janë drejtuar gjykatës ndërkombëtare të arbitrazhit në dhomën e Londrës dhe kërkojnë 90 milion euro dëmshpërblim nga shteti shqiptar. Në këto kushte, KLSH u kërkoi institucioneve shqiptare të rilidhin kontratën me qëllim që të ndalohet procesi gjyqësor në arbitrazh, por rekomandimet nuk u morën parasysh. Edhe pse tashmë duhet të ishte kontraktuar një kompani e re për të rinisur punimet, deri më tani askush nuk ka marrë masa. Drejtori i Agjencisë Kombëtare të Ujësjellës Kanalizimeve Klevis Jahaj, që është përgjegjës për ndjekjen e këtij projekti, ju shmang piranjave në çdo moment dhe nuk dha asnjë koment se çfarë do të ndodh me impiantin e trajtimit të ujërave të zeza në Tiranë. Ato të dhënat me ju i kemi dërguar, kemi një pyetje. I pa dërgoni me shkrim dhe ju si drejtori mund ju bëjmë një pyetje? Vini një takim dhe patjetër që ju presim. Tashmë kanë kaluar 6 vjet që nga koha kur kontrata është ndërprerë dhe kantieri është i mbyllur, e vetmja përgjigje që autoritetet japin është ndërprerja e punimeve për shkak të prishjes së kontratës dhe se janë marrë masat për ruajtjen dhe mirëmbajtjen e veprave të ndërtuara. Por në fakt realiteti është tërësisht ndryshe, sepse impianti i trajtimit të ujërave të zeza është lënë në mëshirë të fatit i amortizuar.